Почитувани представници на медиумите, почитувани новинари, на денешната пресконференција сакаме да ги презентираме резултатите од ПИЗа тестирањето кое се спроведе минатата година, а Република Северна Македонија беше една од 79 земји кои изразија интерес суштински да ја проверат подготвеноста на учениците за практично да го применуваат знаењето кое го стекнале до 15 годишна возраст. Како што знаете, ПИЗА тестирањето го спроведува ОЕЦД, Организацијата за економска соработка и развој, и преку студијата се проверува јазичната писменост, математичката писменост, како и знаењата на учениците во областа на природните науки. Нашата земја до сега учествуваше во три ПИСА тестирање и тоа во 2000-та, 2015-та и 2018 година а резултатите секогаш служат за креирање на промените што треба да се случат во сферата на образованието. Дозволете да информирам дека резултатите кои ги постигнавме на ова последно тестирање се најдобри до сега, односно, значително подобри во однос на резултатите кои нашата земја ги постигна на изминатите две тестирања во кои учествуваше. Организаторот на ПИЗа потврди дека сме една од земјите со најголем напредок помеѓу две тестирања, односно со највисок скок. Конкретно, во областа на читање со разбирање, учениците од Северна Македонија го остварија највисокиот скок, односно се на прво место по напредок. Во областа на природните науки, на второ место по скок во резултатите и на трето место во областа на математика. Компаративно помеѓу резултатите од 2015 и 2018 година дозволете да ви известам. Резултатите од проверката на способноста за читање со разбирање кои ги остварија учениците се подобрени за 41 поен. Односно, од 352 постигнати поени во 2015 година на 393 поени во 2018 година. Резултатите од тестирањето на природни науки се зголемени за 29 поени, од 384 во 2015 година на 413 поени во 2018 година. Резултатите по математика се подобрени за 23 поени, од 371 на 394 постигнати поени. Инаку, на официјалните ранглисти со држави, Република Северна Македонија е на 62-о место по резултатите од природни науки, на 66 место по читање и на 67 место по резултатите од математика. За споредба, во 2015 година бевме на 68-о место по резултатите од математика и на 69-то место по резултатите од природни науки и читање, но тогаш во конкуренција на 72-две држави. Ова покажува дека во сите области имаме значителни подобрувања на резултатите, односно подобрувања на постигањата на учениците. Ценам дека напредокот во постигнатите резултати е плод на суштинските промени кои се направија во изминатиот период во областа на образованието преку еден инклузивен пристап со учество на сите засегнати чинители. Особено ке го издвојам во ведувањето на новите наставни програми и учебници со значително подобрена содржина во основното образование по повеќе предмети подобра координација помеѓу образовните институции, како и мерките кои ги преземаме за стимулација на креативноста и мотивираноста за работа кај наставниците. Секако, постигнатите резултати се и плод на добрата органи... организираност за имплементација на пиза тестирањето. Имено, пред официјалното беше спроведено пробно тестирање а во меѓувреме сите учесници во процесот, 760 наставници, директори и над 5500 ученици, беа добро обучени и конкретно насочени за постапување согласно правилата на ОЕЦД за самата ПИЗА меѓународна студија. Сите ја разбраа суштината и важноста на процесот и придонесоа да се постигне објективен резултат. Пиза 2018 ни даде вистинска слика за тоа каде се наоѓа нашиот образовен систем на глобалната карта и колку нашите ученици се оспособени да го применуваат собственото знаење. А тие покажаа капацитет, покажаа дека имат потенцијал и добро напредуваат низ воспитно-образовниот процес. Покажаа дека ова земја, генерално има капацитет и создава квалитетно едуцирани генерации. Тоа треба да не радува, но и да не мотивира да го одржиме континуитетот во креирање и спроведување на лавински образовни реформи во секој сегмент, на секој ниво и од секој аспект. Затоа што гледаме дека заложбите почнуваат да го дадат очекуваниот и проектираниот позитивен ефект. А тоа е така, бидејќи политиките кои ги креираме, се засноваат на објективни и кредибилни анализи и истражувања, затоа што на вистина е потребно целосно да се промени, модифицира, да се воведе или евентуално одстрани нешто конкретно од образовниот систем. Само преку ваков начин и пристап на креирање политики. Оптимист сум дека ќе продолжиме да одиме напред и на следното ПИЗА или било какво друго меѓународно тестирање на кое ќе учествуваме, ќе постигнеме уште подобри резултати. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на сите учесници во процесот на ПИЗА тестирањето во 2018 година, кои покажа максимална одговорност и посветеност за да постигнеме добар резултат и исто времено сакам да најавам дека веќе започнуваме со подготвителните активности за учество на Република Северна Македонија на следното ПИЗА тестирање на ОЕЦД, кој е официјално ќе се случи во 2021 година, откако претходно во 2020 година ќе се спроведе пробното тестирање. Во меѓувреме, владата, Министерството за образование и наука и сите останати засегнати институции и чинители продолжуваме со спроведување на реформите, на промените кои не можат да се случат преку ноќ, туку потребна е сплотеност, многу труд и работа. Ова постигнување е одличен показател дека се движиме на прав пат да создадеме квалитетен и конкурентен национален образовен систем. Ви благодарам. Тендеруар профаќсус та медиумеве, тендеруар газетар. На конференцијата сотме јеми кту Tua prezentojmë rezultatet e testimit PISA që u zbatua vitin e kaluar, ndërsa Republika e Macedonisë së veriut ishte njëra nga 79 shtetet që shprehen interes që të kontrollojnë në mënyrë thelpsore ga dishmërinë në zënazve që praktikisht të zbatojnë një hurit që i kanë përvecuar dheri në moshën 15 vjeqarë. Si që dini, testimin PISA e zbaton OECD-a, organizata për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik dhe përmes këti studimi kontrolohet edukimi gjuhësor dhe matematikor si dhe njohurit e nëzënzve në sferën e shkencave të natyrës. Vendi unë dhe më tani ka marrë pjesë në tri testime PISA, edhe atë në vitin 2000, në vitin 2015 dhe në vitin 2018, ndërsa rezultatet nga këtë testim shërbejnë për kryimin e ndryshimeve që duhet të ndodhen në sferën e arsimitë. Më lejoni t'ju informoj se rezultatet që i kemi arritur në këtë testim janë më të mira deri më tani. Gjithsesi janë përmirësuar ndjeshëm në, në krahasim me rezultatet që vendi yn i ka arritur në dy testimet e mëparshme ku ka marr pjesë. Organizatori i testimit PISA konfirmoi se jemi një nga shtetet me përparim më të madh ndërmjet dy testimeve respektivisht jemi një nga shtetet me kërcim më të lartë të rezultateve ndërmjet dy testimeve. Konkretisht, në testimin e aftësisë në zënësve për të kuptuar atë që ledzojnë. Në zënësit tanë kanë realizuar kërcim më të lartë. Janë në vend të parë si pas suksesit të realizuar ndërmjet dy testimeve në shkencët e natyrës, në vend në të dytë, në bas të kërcimit të rezultateve në dërmjet dy testimeve, dërsa në fushën e matematikës janë në vend të tretë në bas të rezultateve të arritura në dërmjet dy testimeve. Më lejoni që në mënyrë krahasuese të aprezentoj rezultatit e vitit 2015 dhe të vitit 2018. Rezultatet e testimit të aftësive për të kuptuar atë që e ledzojnë, në zënësit Këto rezultate i kanë përmirësuar për 41 pikë, respektivisht, në vitin 2015 kemi arritur 352 pikë, kurse në vitin 2018 393 pikë. Rezultatet e testimit në e natyres janë arritur për 29 pikë, gjithësisht, në vitin 2015 kemi arritur 384 pikë, kurse në vitin 2018 413 pikë ndërsa rezultatet nga matematika janë përmirësuar për 23 pikë, prej 371 sa kishim në vitin 2015, në 394 pika kemi tani. Por ndryshe, në rang listën zyrtare të shtetit, Republika e Macedonisë së Veriut është në vendin e 62 si pas rezultateve nga shkencët natyrore, ndërsa në vendin e 67 për nga ledzimi, ndërsa në vendin 67 si pas rezultateve të matematikës. Sa për krasim, në vitin 2015 ishim në vendin e 68 për nga rezultati i matematikës dhe në vendin 69 për nga rezultatet e shkencave të natyres dhe të ledzuarit. Por atëherë në konkurim ishin 72 shtetë për dalim për e tani ku interes kanë të reguar 79 shtetë. Rezultatet e fundit të regojnë se në të gjitha fushët kemi përmishësime të konsiderushme, respektivisht përmishësime të arritjeve të nëzënës. Vlerësoj se këto arritje kanë ardhë si rezultati ndryshimeve thelpsore që janë bërë në periudën e kaluar në sferën e arsimit, me qasje inkluzive dhe pjesmarje gjithë përfshirëse të të gjitha pale, Sidomos do të veçojë programet e reja mësimore dhe tekstet shkollore përmes të cilave në mënyrë të konsiderueshme janë përmirësuar përmbajtjet e shumë lëndëve mësimore në arsimin fillor, pastaj koordinimi më i mirë ndërmjet institucioneve arsimore, si dhe masat që janë ndërmarr për stimulim të kreativitetit dhe motivimit për punë tek mësimdhënësit. Sigurisht se rezultatet e arritura janë edhe fryti organizimit të përmirësuar për implementimin e testimit PISA. Në fakt, Para testimit zyrtar, u zhvillua testim provuës dhe në ndërkohë të gjithë nëzënësit në këtë proces. 760 mësim dhenës, drejtor dhe mbi 5500 nëzënës u trajnuan mirë dhe u orientuan në mënyrë konkrete për të veprua në përputhje me OECD-në për vetë studimin në, në nërkomtar PISA. Të gjithë e kuptuan thelbin dhe rëndësine procesit dhe të njëtit kontribuan që të arrihet një rezultat objektivë. Testimi PISA i vitit 2018 në dha pasqyri reale rëthasaj se ku në gjendët sistemi ju në arsimor në hartën globale dhe sa janë të aftë në zënësit tanë të zbatoj një hurit e tyre. Ndërsa të njëtit, treguan kapacitet, dëshmuan se kanë potencial dhe po shënojnë progres në procesin edukativ arsimor. Po ashtu, treguan se ky vend përgjithsisht ka kapacitet dhe kryon breza të edukuar me cilësi. Kjo gjithëse si duhet të nga gëzoj, por edhe të nga motivoj të mbajmë kontinuitetin e kryimin dhe zbatimin e reformave të thela arsimore në gjdo segment, në gjdo nivel dhe në gjdo aspekt. Sepse e shohim që përpjekjet fillojnë të japin efektin e pritur dhe të projektuar pozitivë. Dhe kjo është kështu sepse politikat që i kryojmë bazojnë në hullumtime dhe analiza objektive dhe kredibile rrëth asaj se qfar në të vërtet duhet tërsisht të ndryshohet, modifikohet, të, të aplikohet apo eventualisht të hiqet nga sisteme arsimorë. Vetëm në këtë mënyrë dhe përmes kësaj qasjeje të krijimit politikave, jam optimist se do të vazhdojmë të ecim para dhe në testimin e ardhshëm Pisa apo në ndonjë testim tjetër ndërkombëtar ku do të marrim pjesë, do të shënojmë rezultate edhe më të mira. Me këtë rast dua t'i falenderoj të gjithë në zënësit që morën pjesë në testimin PISA të vitit 2018, të cilët reguan për kushtim dhe gadishmëri maksimale, për të arritu rezultat më të mirë, dhe një kosisht duhet të informoj se tash më filloj me aktivitetet për për pjesë marrë në Republikës e Macedonisë së Verjot në testimin e arshëm PISA, që zyrë të arrisht do të zhvillohet në vitin 2021, kurse testimi i njëjtë provuës dhe të zhvillot në vitin arshëm pra në vitin 2020. Në ndërko, qeveria e Republikës Maqenisë së Veriut, Ministria e Arsimit dhe Shkencës, si dhe të gjitha institucionet dhe palet e përshira, vazhdojnë me zbatimin e reformave, si dhe me ndryshimet të cilat nuk mund të ndodhen brenda natës, për të cilat nevojitet shumë angazhim, pun dhe aktivitet. Por në fund, më duhet të them se rezultatit e këti testimit të fundin dërkomtar, janë indikator i mirë do të thoja edhe i shkëllqyëshëm, se jemi duke ecur në rrugë të mbarë, për të kryuar sistem nacional arsimor cilësor dhe konkuruës. Ju falim derë, për i